Live from Tirana. Live from Tirana. Ndërkohë që ne jemi gati për të mirëpritur mysafirën tonë të parë në program, që sigurisht është kënaqësi e veçantë që e kemi si një psikologe që ka pa diskutim gjithë dhjenin e durë për të na dhënë një bisedë shkëlqyer mbi këtë çështje. Dhe kur unë fola me zonjën Valentina Telhaj, që e kemi sot në program paraprakisht, ajo e vlerësoi këtë si një temë të mirë dhe më vjen mirë që kemi rastin ta diskutojmë së bashku. Valentina, faleminderit shumë që je me ne nëpërmjet telefonit. Ne do donin të të kishim në radio, një lloj tip u angazhimet të papritura na bën që ta realizojmë këtë intervistë mes telefonit. Shumë faleminderit që je me ne. Përshëndetje Stenaldo, përshëndetje miqtë të Albania Radio. Faleminderit për ftesë. Është nga letemi tema dhe diskutime që duhet u japim zë çdo ditë më shumë për rritjen e rritimit dhe reflektimit sadopas së secili nga ne. Ne duhet të flasim sot për gjithë ata që ndoshta sapo janë tani në radio, duhet të flasim pak për nevojën që kanë prindërit shqiptarë për të kuptuar një nevojë tjetër që fëmijët shqiptar kanë, që fëmijët e tyre kanë për një farë pavarësie dhe për një farë lirie. Kjo nuk do të thotë besoj që fëmijët e tyre të jenë jashtë kontrollit të prindërve me radhë. Kjo do të thotë që ata të kenë lirinë të zgjedhin dhe të kenë lirinë që ti menaxhojnë vetë disa rrethana dhe të mos kenë gjithkohës mbi kokë prindër që të paktën në rastin e fundit, duke nisur nga çka ndodhi në Klos, Valentin, të duket sikur fëmijët mund ta kishin zgjedhur këtë punë më me maturisë se prindrit e tyre, apo jo? E vërtet, kjo ishte një nga rastet më shokuese së fundmi që na ka tronditur realisht të gjithëve si shoqëri dhe jo vetëm dhe ne profesionistët. Patjetër që fëmijët kanë një qasje të tyre për të zgjidhur situatat, prindrit duke qenë se janë në angazhime dhe në prekuptime të tyre për të përmbushur le të themi nevojat, që nga nevojat bazike edhe më tej, lejojnë në një farë mënyre që këto impenjime, këto angazhime, këto nevoja, të marrin pjesën më të madhe të kohës dhe ti ezaurojnë dherë në atë pikë kur mos të kenë kohë që të kalojnë me fëmijët. Fëmijët janë proces, nuk janë një periudhë kohë, ta nëse ne themi ako duan fëmijët, duan çdo ditë, çdo kohë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit. Ne nuk mbarojmë me fëmijët, nëse kemi nëse jemi marrë me ta vitet e para dhe se kemi quanë një të zëcian, se që mund tjetë kopshti apo shkolla. Pra, nevoja e prindërve për të qënë pranë tyre është e përditshme. Mundësia përsej bën atë gjithë që ndoshta të kemi dhe disa avantaje në komunikim dhe në mundësin për të pasur kohë për të marrë me ta. Dhe bën shumë sens kjo që thoni. Edhe unë dakordsohem totalisht. Po një gjë tjetër që duket një çike vështirë për disa prindër për t'u përtypur, por e pamundur për t'u çbër në kohën kur ne jetojmë sot, është që dhe besoj jo vetëm sot, po që fëmijët ose tani nuk po flasim për fëmijë, po flasim për adoleshentë, të cilët janë mirë në moshën e tyre të adoleshencës, pra 14-15 vjeçë e lart. Pa diskutim që mes tyre lindin edhe marrëdhënie që kanë një natyrë çik romantike, që sigurisht janë shumë interesante, dhe mendoj që shumë për atyrë që na dëgjojnë me ndoshta me ne që flasim këtu i kanë përjetuar në formën e vet. Po prindërit shqiptarë, familjet shqiptare duken shumë të papajtueshme me këtë gjën. Dhe unë nuk arrij dot të kuptoj nëse kjo është një sanacion, po themi, i progresit moral. Nuk e di pse më duket e pa kuptim që të kesh një qasje kaq të ngurtë në raport me këtë gjë. Sigurisht e ka nevojë për kontroll, se nuk dua të kesh kuptuar me atë që them, po. Si gjikon ti Valentin këtë? Është vërtet. Ne vim nga një shoqëri shumë e mbyllur, pra për rreth gjysmë shekulli vim në një vend, në një komunizëm ku modeli ishte kaq fanatik, kaq i ngurtë, kaq të pahapur dhe të emancipuar sa ngjan se kur fat ke ishte ende ky model ndërbreznor, sikur nuk na ndahet, ngjan se ku na ndjek. Dhe këtu nuk po flasim për, po themi Tirana, po qytetet që janë më të zhvilluar, jo për të stigmatizuar, po më shumë për të reflektuar dhe për të kuptuar që zonat pak më të
më të thella ndoshta më rurale po. Të shoqërisë, i mëson më shumë këtyre parimeve, këtyre etri kornizave dhe këtij modeli kaq fanatik deri në këto lloj le të themi përcjellje modelesh nga ana e prindërve. Pra nëse prindrit ose disa nga prindrit që kanë ndoshta të vështirë të kuptojnë që ky është proces shumë normal i zhvillimit psikoemocional, kognitiv dhe fizik i fëmijës, unë mendoj që do kishin një qasje edhe më të pranueshme. Lidhjet emocionale në adoleshencë e ndihmojnë fëmijën për të zhvilluar akoma më shumë aftësi sociale, aftësi shumë të mira emocionale, aftësi kognitive, pse jo dhe për zhvillimin fizik. Janë shumë të rëndësishme. Në të secili nga ne e kupton që këto janë proces shumë i rëndësishëm, për mos tonë themelor që ata të kryon marrëdhënie, të ndërtojnë marrëdhënie. Sigurisht brenda le të themi kufirit, nëse mund të themi një kufi të caktuar, që mos të kenë një prindërim aq lejues ta kjo moshë mund të të bëjë gabime të paktyshme. Por në fund të fundit janë fëmijë, janë adoleshentë, jemi njerëz dhe uroj që fëmijët të bëjnë gabime të vogla dhe të marrin mësime të mëdha. Dhe kjo është e bukur shumë. Një mesazh me shumë vend. Unë përpara se sa të shkëputemi Valentin, sepse ne jemi nëpërmjet telefonit dhe ndoshta edhe ty nuk duam të të mbajmë gjatë shumë, megjithëse do të donim. Duhet të flas pak për një merak që unë e kam, të them të drejtën, edhe më kujtohet edhe koha ime e gjimnazit në radhë. A mendojnë që shkolla është në lartësinë e duhur për të përshtatur dhe për të dhënë një dorë në këto lloj situatash, veçanërisht në këto zonat më rurale etj etj, sepse në njëherë më duket sikur shkolla është kthyer në një vend ku bëhen detyra dhe mësohet, të them të drejtën, edhe pse më vjen keq ta them përcipëtazi tani më, dhe sikur nuk po luan një funksion social. Nuk e di si ndihesh ti për këtë. Stenaldo, mirë do ishte sikur të thoshim që dhe ta gjenin problemin, sepse do fokusoheshin pastaj dhe do ta zgjidhnin problemin. Në gjykimin tim personal, po dhe profesional, unë nuk mendoj që e ka fajin vetëm shkolla. Po sigurisht asun jo. E jemi të gjithë fajtor. Unë, ti, media, shoqëria, familja, komuniteti, modele, gjyshit, të gjithë ne, dhe më thënë, jemi përgjegjës të çfarë ne përcjellim. Nëse se cili nga ne fokusohet të përcjellë një model të mirë, një qasje të mirë, një mesazh të mirë, një formë ndërgjegjësimi, mendoj që do kemi më pak, nuk po them se do zerohen, sepse nuk ka kuptim, por që do kemi më pak ngjarje të tilla, dhe do kemi problematika më të reduktuara. E drejtë shumë. Nëse merremi çdo ditë me fëmijën, dhe nuk po themi çdo ditë për orë të tëra, sepse njohim dhe shohim modele të tipit që mund të jenë ditë për ditë në fëmijë, në orë të tëra dhe nuk janë cilësisht aty. Nuk merren, nuk japin rëndësinë e duhur, nuk japin rëndësinë e lojës, rëndësinë e komunikimit. Pra nëse ne shikojmë po themi një familje që ka dalë për të kaluar kohë me familjen, por në atë tavolinë asnjë nuk është duke komunikuar për secili është po themi në celularin e tij. Në celularin e tij, atëherë kjo nuk është një kohë cilësore, kjo nuk është një komunikim. Kjo nuk e ndihmon fëmijën të zhvillojë aftësi emocionale dhe të shprehë të gjitha ndjenjat. Pra, kur ne themi kohë cilësore mund të jetë gjithmonë orën e ditë, një orë në ditë, po ti jesh aty me të. Më mirë pak e sakt, thot Polli sa shuar për lum. Ha? Pak e sakt. Pasos në biseta, në ditësh, si thua, si mund jetë sot? Ku shkoj keq? Çfarë të mërziti, çfarë të gëzoj, çfarë të trishtoj, çfarë të zhvinjeho? Valentina, unë besoj që kjo temë duhet të ribërë me ne të dy në radio kur ti ta kesh mundësinë dhe do ishte shkëlqyeshëm, po më dhe krejtësisht veçantë mua dhe jam i sigurt gjithë atyre që po na dëgjojnë në Albania dhe të falenderoj shumë që ndave opinione me ne sot në raport me këtë. Më të mirat, javë të mbar edhe dëgjohemi shpejt. Shumë krejtësisht që patëm në radio Valentina Telhaj në zonën e Zotrinj dhe për të folur sigurisht për një problematik që është e rëndësishme për ditën e sotme. Ju ta ndiqni atë në YouTube pas pak orësh, prandaj e qëndroni subscribe në kanalin ton në YouTube dhe jo vetëm. Ka publicitet, rikthehemi pas pak. Live from Tirana.